Sërish protesta të vëndshme kundër ndërtimit të parkut të lëvrave në kodrat e liçenit artificial. Edhe pse tubini shoqërisë civile nisi paqësor, madje i udhëruan dhe lule forcave të policisë, më pas ai degradohej në përplasje fizike. Me lopata në duar, të rinjtë kanë tentuar të hyjnë forcërisht brenda rrethimit, ku kanë nisur punimet për këndin e lëvrave. Aktivistë të shoqërisë civile kishin planifikuar ngritjen e një çadre si shenjë kundër vendimit të bashkisë. Tubimi i shoqërisë civile është mbikëqyrur nga forca të shumta policore, të cilët nuk kanë lejuar protestuesit brenda rrethimit. Gjatë përplasjes fizike, një nga efektivët e policisë ka humbur ndjenjat, pasi është qelluar nga protestuesit. Ai u dërgua me urgjencë në qendrën spitalore Nën Tereza. Pas kësaj situate, disa prej organizatorëve u larguan, ndërsa aktivistët e tjerë vijuan protestën. Gjatë përplasjeve të vazhdueshme me policinë, disa të rinj u dërguan në spital për humbje ndjenjash dhe gjendje të fikti. Gjatë tubimit që zgjati për më shumë se 3 orë, policia shoqëroi në komisariat aktivistë të shoqërisë civile.